Këtë të mërkur nga 1320 hektar të përmbytur, vetëm 800 prej tyre janë toka bujqësore të mbjella në territorin e bashkisë Shkodër. Përgjegjësi i ekstensionit bujqësor Rifat Kodra thotë se 200 hektar janë të mbjella me grur, ndërsa pjesa tjetër me farogjer dhe pemë frutore. Sot t'i flasim aktualisht ka në shu, edhe mund t'i 700 hektar si janë në nuj në këtë zonë. Kurse në pjesë tjera dhe në qapët, si kanë kënë gjithmonë në trazikumë nga përmedja, si që është daj që velipoj atjerë, sot përshet gjenja është kresisht normale. Gjastin zimit në përgjësit dhe në tokat nuk ashtë se janë të punume, nuk ashtë se janë të mjëllap me preshtim të me kulturën e grurit, cilat dhe vanë në këtë zonë janë dhe 200 hektar, janë të mjëllap me faragjere, me pemë frëtore. Gjithësi pra dhe më thanë, nuk ashtë se nuk bëhë damëse. Dhe në që ose për shumë të tokë ashtë djerë, gjithësi dhe vanë fjeshtë dëmtime si banë tokë se bujësore nga përmetjet, janë të konsiderushme. Për specialistët e bujqësisë, ajo që mbetet shqetësim krahas dëmëve aktuale, janë ato afat gjatë, tokat po shkojnë drejt shkatrimit, duke humbur vlerat që kanë për prodhim të ri. Nuk e kanë në prezencën e ujit, dëmtuar mikroorganizmat, lëndë organike, cilat janë aq të nevojshme për shpërlarje toka, cilat pra janë aq shumë të nevojshme domthonë për ushqimin dhe rritjen normale të bimëve. Domethënë ka dëmë të përhershme domthonë, përveç domthonë se nëse në këtë periudhë dëmtohet kultura gruni, e cila nëse rrin mi 5-6-10 ditë domthonë bëhet përsëri djerr, domthonë toka ka domthonë humb vlerat e saj, domthonë edhe bëhet tokë si nuk mund të mirë domthonë nuk mund shfrytëzohet për kulturat bujqësore për disa vite me radhë. Ose nëse për shembull mirët prapë, do më thanë, rendimentin kulturat bëjësore dhe tjetë jashtë zakonisht ma i ullë se sa në tokat normale, në tokat kullure dhe në tokat se janë pa pranin e ujit. Për mbytjet e dy dekadave të fundit, jo vetëm që kanë sjell pasoja afatgjate për banorët, por edhe frikë, duke bërë që 10 hektar tokë të mbesin djerë veçanërisht në zonën e Obotit dhe Goricës, ku prezenca ujit është e vazhdueshme çdo vit.